Cili prej trajnerve me ndonë që është të e bo punën e vetë mas mirë? Kosovë? Po. Po, puna e trajnerit mas mirë të regohet për rezultate. Edhe normalisht të regohet, jo pesojna normalisht trajneri me punën më të mirë, mune me thonë vitet e fundit, që është Kosovë është trajneri daja nga Shqipëria, po ka dhe trajner tjerë në ligë të parë edhe në Super Ligë që kanë bo punë të mirë, kanë qitën pa talentat të mirë, shëse nuk matët veç ai që përbohet kampion. Trajneri mirë është edhe ai, pëzojna që kirion lojtë mirë, bën lojtartë mirë, po ka lejnë një ligë në ashta që skrasohet me Kosovën, po e kemi Premier League. Dhe më thonë është De Zerbi, një italian që përcjelli shumë atë prej kohës, kur ka qenë para Sassolës, në Sassolë, Shakhtar Donetsk. Dhe më thonë vlerësohet shumë, ai nuk e ka bo Brightonin kampion, as nuk e ka ekipen më të mirë, po vlerësohet për shkak të lojës, të rëzhvillimit lojtarëve, kështu që pa tjetër që Daja ka zhvillu lojtarë, ka rritë suksese. Po marrët me burimin e diskutoj shumë që Daja është i mirë, po Daja tregon edhe diçka për neve. Dhe me thonë, Daja është thjesht një trener për mendimin tem normal, që është duhet me konë, po po kalzan që niveli i trenerëve në Kosovë është ka gja mediokër, fatkecisht. E, tregon pra, po ndale mi qëto. Cili prej trenerëve tonë ka ma shumë merita se sa që meriton? Do me thonë, ne kemi ngritë shumë nalt edhe nuk është për qatë vend. Kush është një lërsu me një fjallë? Se di a më mundë më përgjigjë këtë pyetje. Në ashtë nësë mundësh? Se di, po kam një amën konkret, kështu me thonë. Do me thonë, se di. Do me thjesht nuk kam përgjigje, do me thonë, nuk kam një amën konkret. Okay. Unë po do me të pyetë pak për këto ekipe, se ti sigur të përcjellë dhe futbolin evropian. Po, ma shumë futbolin. Edhe i përmende pjesën e financave. Ka viteve të fundit që po dalin shumë ekipe, treja që po kualifikojmë të kualifikojmë Champions League, të bo performancat mira, për shembull Lens, Brighton, Aston Villa, e dim që mbështetjen financiare ndoshta nuk e kanë aq lart, po arrin me bën një skuadër shumë qëndrueshme. Pse nuk ndodh kjo këtu? Ndoshta është fakti që shesin më shumë lojtare, blejnë të tjerë me shifra më të vogla, cili se ndikon këtu? Në klubet e Anglisë kanë hyrë shumë mëlloj. Domethënë për shkak të ekspanzionit tepër të madh që e ka Liga Premier në botë, drejtat televizive se ka shumë hyrë, shumë mëlloj. Domethënë është ka ona e biznesit, klubet e Premier Ligës janë 10 vite përpara klubeve tjera. Domethënë shumë tepër shumë përpara dhe kjo ju mundson pezojna, unë jam tifoz i Milanit edhe Leeds-i ish në gjendje mi ofru më shumë pare Brysh për De Ketelaere vjet se sa Milani, kështu që kjo kallëzim që kanë fuqi jashtëzakonshme. Do të thonë një klub si Nottingham Forest vjet kur u inkuadruan në Premier League 28 ore. I shpenzoi dikon në rreth 180 milion funta, nëse zgabaj tash plus minus diçka. E kallëzon shumë, domethënë që fuqia financiare shumë e madhe edhe ka mundësi që trajnerët, scout të mirë, me scoutu mirë, me ble pezojna me 5 milion, 10, 5, edhe me i qitë në palojtarë si Caicedo, McAllister, që i ka vendosë Brighton, edhe e merë një trajnerët mirë që i zhvillon, mund është me pasë sukses, po prap ato në afa gjatë nuk mundën me i përbalu fuqive të maja që është Manchester United, Chelsea, City, Liverpool, Arsenal. E në Francë është pak më ndryshe, se në Francë e kemi një koncentrim mall të fuqisë financiare të Paris Saint-Germain, mas në i vinë tjerat. Dalimi shumë i mall. Është dalimi një klub shumë i fort, tjerat luftojnë për 2-3 pozitat e tjera, kështu që vendi parë kryesisht nuk ndryshon, nërsa 2-3 vende tjera ndryshojnë plus minus varësisht sa ja qëllon një klub.